Diçka e pasakont e detyroj të andal punën në gjysma. Ky operator ekskavatori, por dhe kësaj prone në brësaq të Gjilanit, të enjtën hasën e mjetë shumë të rrezikshme, derisa po e hapnin rrugën në këtë zonë pyllore. Jena nol me pika një shok. Edhe kure kena pia shokin, gotën e kena gjuën para bagerit ati. Bagerishti e ka po gotën dishka të bardhë. Edhe e ka nol bagerin, edhe kena, na jena kon pak ma largë, kur zhrypi a i tha, hajde në këqyrë një dishka. Kur u afrum nga të, i poshëm do granota, po se di shumë shka jonë ato. Me t'i par ato, Gjemal Gashi njoftoj njësit policore. Dërsa me pas këtu, u pan edhe forcat ushtarake. Ka orë, po se kjo edhe këfori, edhe ja ka nishën me hullumtuan. Kur i kanë të buket, kanë dollë 42 sopa. Nga policia për rajonin e Gjilanit, i than televizionit se granata dyshon të jenë të modelit M35, të prodhuara në Itali gjatë luftës së dytë botërore. Një gjë e tillë pohoi si u tha edhe Gashit një ditë më parë nga forcat paqruajtse. Fori lajmëroi tha këtu kanë mujtë me ndullë 44-45. Që të gjitha granatat u shpërthyen në mënyrë të kontrolluar, dërsa kërkime këtu u bën edhe të premtën pas dite, por nuk dihet nëse janë gjetur granata të tjera.